duhet të rikthehet protestë e vështirë, sakrificë, por rrugë tjetër ju garantoj vetëm veten e gënjejnë. Dhe ne nuk jemi ata që gënjejnë veten, ne jemi ata që besojmë të vërtetat. Besojmë të vërtetat. Nuk mundet qeveria, nuk mundet opozitat naloj qeverin të shpërndaj 68.000 zarfa. Jo, s'mundet. E vetë një gjë që ka ndorë opozitat, thot nuk marrë pjesë në këto zgjedhje kaq, po së shpengjes ajo. Ai thot faleminderit shumë që s'po merr pjesë. Por një kriminal si ky, një krim kryeministër, një krim ministër, që shpall kodin elektoral kinezri, sikur të ishte udhëheqësi Korez Veriu, tregon qartë se nuk njeh asnjë ligj, asnjë standard, dhe se me të zgjedhje nuk mund të ketë. Demokratët, opozitarët, duhet të marrin vendime individuale për dalë së bashku në një betejë të hapur. Asgjë përveç se për të votuar të lirë. Edi Rama tregoi fytyrën e tij.